Filloim. Po zemë? Sa është ora? 3 gjys. Erdhën fëmijët. Fëmijët vinë orën 5. I kemi ke shkolla albanët. Studimin e bëjnë atje, detyrat i bëjnë atje. Janë në bibliotekë. Donte vajza kurs baleti. Atje e bën dhe kursin. Prandaj vjen orën 5. Bashku me ju, unë zgjodha të jem. Kjo s'është aventur, por është e vërtet. Këtu unë pa prek, gjoj. Djali, donte kurs basketbolit. Palestër. Sot unë e di, që s'jam më fëmi. Unë rrita. Ah, se harrova. I regjistrova të dy, ke kursi pikturës, të shkolla albanët, shihemi në pesë.